Po edhe sa respektohet digniteti këtyre personave në shërbimin që marim. Kemi parasysh një pjesë e madhe e tyre me siguri janë persona më aftësit kuvizuar intelektuale, cilët ndaj të cilve është shumë e thjeshtë të abuzosh. Edhe të ushtrohet edhe dhunë psikologjike apo dhunë fizike, gjë që ndodhë për fatkeq në institucionet tona rezidenciale, ne dim raste që kanë ndodhur më parë në institucionet të ngjashme dhe me siguri ndodhin ende. Pra, ky raport prek vetëm një aspekt të menaxhimit dhe të funksionimit të qendrës, nuk prek shumë aspekte të tjera të cilat duhet ishin monitoruar edhe trajtuar më mirë. Gjithashtu, mbase mos të zgjatem shumë për të lënë aftësi. Kemi kohë mjaftueshëm, dua perceptimin e përgjithshëm për ngjarjen. Sigurisht do të thellohemi. Vetë këto institucione rezidenciale janë në kundërshtim me një strategji deinstitucionalizimi që ka shteti shqiptar. Shteti shqiptar ka ratifikuar në vitin 2013 Konventën për drejtat e personave me aftësi të kuizuar, që praktikisht kërkon që këto institucione të mos ekzistojnë më, sepse ne e dim shumë mirë edhe në kujdesin ndaj të moshuarve ose në lidhje me kujdesin e fëmijëve të braktisur, pra jetimoreve të famshme, të gjitha janë qendra ku abuzimi ka gjasa të jetë prezent dhe i lartë, jo vetëm në kontekstin e dëmit ekonomik dhe kish menaxhimit. Domethënë objektivi është mos ketë më njerëz nëpër qendra. Domethënë ne jo vetëm që kemi nëpër qendra, por kemi edhe në gjendje të mjerueshme. Ftohta ku ka abuzim fizik, psikologjik, dhunë seksuale, domethënë të gjitha të këqijat ndodhin në këtë lloj institucionesh.